Luiz Ejlli ka një mesazh për konkurrentët e Big Brother VIP Albania 3. Fitues edicionit të shkuar të Big Brother VIP Luiz Ejlli ditën e sotshme i ka uruar të gjithë banorët që mbrëmjen e sotshme të bëjnë pjesë e këtij reality show. Përmes një postimi në Instastory ai tregoi se është shumë i emocionuar pasi po fillon spektakli që aty i ndryshoi jetën plotësisht. Teksa u tha banorëve të rinj që ta shijojnë këtë eksperiencë. Më ka kapur emocionet me qënë se sot fillon Big Brother dhe duket si është një ditë primi. Për vjen keq atë abonor që do të fundason dhe nuk do të shohin këtë video, sepse normalisht si pas rregullores, po kanë hequr telefonat. Për vjen keq që nuk do të shohin sepse do doja shumë të uroja gjithë se cilin prej tyre. Një nga një, në këtë rrugëtim që është shumë i vështirë. Uroj të shkoj sa më mirë dhe shiojnë, shiojnë sepse është diçka që ju vjen vetëm një herë në jetë. Pavarësisht se kush e provon edhe 2-3 herë, po pak rëndësi ka kjo. Shijojeni edhe sukseset gjithve, gjithë konkurrentëve dhe legionit. Gjithve sukseset dhe ju shkoftë mbarë, ka thënë Luizi në videon e postuar në Instagramin e tij.